Tre karakteristika që duhet ketë partneri yt i jetës. I mirë kuptushëm, të ketë një sens humori, edhe kam diçka tjetër, nuk e di. Nuk e di, nuk e kam doj, të doj shumë, ha, të doj shumë. Të ketë një zemër të madhe plot me dashuri. Mirë. Ajo është po, shumë e rëndësishme. Pyetja tjetër, a këtë të këngës preferuar të mamit e bëm? Çfarë të zgjon në mëngjes? Të zgjon alarmi i orës, një telefonat apo një puthje ëmbël? Përgjithsisht alarmi. Ndonjëherë edhe s'kam alarm fare kur nuk kam ndonjë impenim, po ja, alarm. Dhe në përgjithsi në çfarë ore zgjohesh në mëngjes? Jam kurioze. Zakonisht 9, në 9. Aha, dhe si është një ditë e jotja e zakonshme? Ditë e zakonshme do ishte tani me korona gjërat kanë ndryshuar shumë, se po. Nuk është sa mund kesh të njëjtat impenime si më parë, studio e gjëra të tilla tani janë shumë tralla sepse njerëzit nuk mblidhen më ashtu, po tani shpenzoj kohë me familje, nuk është se kam ose për shembull kthej përgjigje emaile, gjëra për çdo gjë nga shtëpia, kompjuter. Shkon në palestër apo i bën të gjitha aty? Ke ndoshta hapësirën tënde ku bën aktivitet fizik? Kam pa kohë që nuk merrem me palestër, po do filloj së shpejti. Sepse ti nga ato që frekuentojnë shumë palestrën apo jo? Merresh goxha me veten, me trupin tënd. Fare. Fare. Me thënë të drejtën një dhe aq. Jo. Pa tërë sekreti i formave të tua është thjesht natyrale, genetika? Për momentin genetika, po mosha bën veten, kështu që normalisht duhet filloj të punoj tani me veten. Duhet të fillosh. Okej, okay, ja një plan ky për 2021-shin apo jo?